Në mërtatit e birit e shpirtit shenjt. Amen. Të themi këtë shenjt rruzare për nderë dhe për laft malit, Zot të zoj zbekuar, për pendesë mëkateve tona dhe për freskim të shpirtra burgatorit. Të mendojmë 5 shenjat e mundimet. Në të parën shenjë të mundimit të mendojmë se Zukrishti, duke u lutur në kopsht të Gjetsemanit, u djersit gjak. A ty në qenë në qiel, u shenjë të rovë të mryt, artë mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qiel dhe ashtu në tokë. Po këtë tonë të përdishme, da jetë sëp, da i falë falje tona, si i falje me i fajtore tanë, e mos në lërë të bjerë dhe të bimë, por nga virota i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezus. Shajtja Mari në me e kyjë, dhe të përne në katalet, ta shëmë firë të vdekjës son. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezus. Shajtja Mari në në e gjyë, dhe të përne më katalet, ta shënë fjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezus. Shajtja Mari në në e gjyë, dhe të përne më katalet, ta shënë fjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezus. Shajtja Mari në në e fyrë, dhe të përne në katalet, ta shënë fjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezus. Shajtja Mari në në e fyrë, dhe të përne në katalet, ta shënë fjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezus. Shajtja Mari në në e fyrë, dhe të përne në katalet, ta shënë fjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezus. Shajtja Mari në në e fyrë, dhe të përne në katalet, ta shënë fjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezus. Shajtja Mari në në e fyrë, dhe të përne në katalet, ta shënë fyrë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezus. Shajtja Mari në në e fyrë, dhe të përne në katalet, ta shënë fjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezus. Shajtja Mari në në e fyrë, dhe të përne në katalet, ta shënë fjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezus. Shajtja Mari në në e fyrë, dhe të përne në katalet, ta shënë fjë të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar e nderuar, Zoja e bekuar në na e hyet. E zënë pa falë më katit të vjetëshem. O Jezusi, na i falë më katit tona, shtona prej flakës së ferit, qoj në qio të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren të ndër. Në të dytën shenjë të mundimit të mendojmë se Zukrishti që lidhur e rahur në obor të Pilatit. A pyjmë që jene qirë, u shajtërof të mëjët, artë në retnia jote, u dhe vëndesa jote, si në qirë dhe ashtu në tokë. Bukën ton të përdishme na jepë sot, na i falë faje tona,
si i falim ne fajtorët tan, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, jërë plote Zotin e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barkut tan, Jezus. Shenjtja Mari nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, jërë plote Zotin e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barkut tanë, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, jërë plote Zotin e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barkut tanë, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, jërë plote Zotin e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barkut tanë, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, jërë plote Zotin e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barkut tanë, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, jërë plote Zotin e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barkut tanë, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, jërë plote Zotin e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barkut tanë, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, jërë plote Zotin e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barkut tanë, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, jërë plote Zotin e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barkut tanë, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, jërë plote Zotin e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barkut tanë, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Lavdjafit e birit të shpirti shenjt. Si ka qënë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, lavdëruar, zoja e bekuar, nëna e hyjit. E sëm pa faj mëkatit të rjellshëm. O Jezus tijem. Na i fal mëkatit tona, shtona prej flakës së ferit, qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në të tretën shenjë të mundimit të mendojmë se Zukrishti, që kurorësuar me fera, atyn që në qiell u shenjtërofte e mryt, artë mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jepë sot, na e falë fajet tona, si i falin ne fajtorët tanë. E mos në lërë të fjem në tundim, por në lërëm me i keqi. Amen. Të falim i Mari, hyrë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë, Jezus. Shenjtja Mari, në lërë i kyjë, lutu për ne më katarën, ka shën fil të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hyrë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hyrë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët,
Të falemi Mari, hirë plote soti me ty, e bekuar rje mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenja Maria, nëna e hyje, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rje mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenja Maria, nëna e hyje, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rje mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenja Mari, nëna e hyje, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rje mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenja Mari, nëna e hyje, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rje mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenja Mari, nëna e hyje, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rje mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenja Mari, nëna e hyje, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar rje mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenja Mari, nëna e hyje, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Lavdiati te Biri te Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash edhe për gjithkohë e jetës. Amen. Qof lavdëruar e nderuar, Zoja e bekuar, nëna e hyjet. E sen pa falë mëkatit të vjeshëm. O Jezusi, na i falë mëkatet tona, pështona prej flakës së ferit, qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në të katërën shenjë të mundimit të mendojmë se Jezu Krishti, me kryq në krah, u ngjit në mal të kalvarit. Aty ynë qiell e qiell u shkëlqyrofte mbi, ardhë mbretëria jote, u bë vullnetësia jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si që falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bijëm në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falim e Mari, kjerë plote e Zoti me ty, e bekuar jendit të qita grën, dhe i bekuar fryti barku tënë, Jezus. Shenja Mari, nëna e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim e Mari, kjerë plote e Zoti me ty, e bekuar jendit të qita grën, dhe i bekuar fryti barku tënë, Jezus. Shenja Mari, nëna e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim e Mari, hirë plote e Zoti me ty, e bekuar jendit të qita grën, dhe i bekuar fryti barku tënë, Jezus. Shenja Mari, nëna e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim e Mari, hirë plote e Zoti me ty, e bekuar jendit të qita grën, dhe i bekuar fryti barku tënë, Jezus. Shenja Mari, nëna e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim e Mari, hirë plote e Zoti me ty, e bekuar jendit të qita grën, dhe i bekuar fryti barku tënë, Jezus. Shenja Mari, nëna e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim e Mari, hirë plote e Zoti me ty, e bekuar jendit të qita grën, dhe i bekuar fryti barku tënë, Jezus. Shenja Mari, nëna e hyjet, lutu për ne mëkatarët,
tash në fillt të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, ju plotë Zoti me ty. E bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fruti barku tënë, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillt të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, ju plotë Zoti me ty. E bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fruti barku tënë, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillt të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, ju plotë Zoti me ty. E bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fruti barku tënë, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillt të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, ju plotë Zoti me ty. E bekuar jemi të gjitha gra, dhe i bekuar fruti barku tënë, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillt të vdekjes son. Amen. La djalit e birit të shpirtit shenjt. Si ka qënë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë adhuruar e ndëruar, zonja e bekuar, nëna e hyjit. E zëm pa faj mëkatit të rrjellshëm. O Jezus, na i falë mëkatet tona, shtona prej flakës së ferit, qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në të pestën shenjë të mundimit të mendojmë se Zukrishti vdiqi goshtuar në kryq në malë të kalvarit. Atyn që e në qiell u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Të falemi Mari, hyrë plotë e Zoti me ty, e bekuar rrjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillt të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hyrë plotë e Zoti me ty, e bekuar rrjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillt të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hyrë plotë e Zoti me ty, e bekuar rrjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillt të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hyrë plotë e Zoti me ty, e bekuar rrjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillt të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hyrë plotë e Zoti me ty, e bekuar rrjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillt të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hyrë plotë e Zoti me ty, e bekuar rrjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillt të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hyrë plotë e Zoti me ty, e bekuar rrjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillt të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hyrë plotë e Zoti me ty, e bekuar rrjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillt të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hyrë plotë e Zoti me ty, e bekuar rrjembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezus. Shenjtja Mari, nëna e lutu për ne mëkatarët, tash në fillt të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hyrë plotë e Zoti me ty,
e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezus. Shenja Maria, Mare e Dyje, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fillim të vdekjes sonë. Amen. Lavdiati te Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashmë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, nderuar, Zoja e bekuar, Nëna e Hyjit. O Jezus im, na i falë mëkatet tona, shtona prej flakës së ferit, qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Të falim mbretëresha, Nëna e mëshirshme, jeta e mësimit, shpresa jon. Të falim i ty të thrasim ne të shkretët, bite e vës të i fsham, të i gjëmue të i kja, në këtë shekull plot me lot, dhe i pra pajtoria jon, ata sy të më shirëshmi tu, silin prenesh e Jezusin të bekuarin, frytin e barku tënd, dhe pasaj shkretie na kalzo, o e dhim shmja, o e buta, o e ambla, Virgjna Mari, amen. O Zot ki më shirë, o Zot ki më shirë, o Krisht ki më shirë, o Zot ki më shirë, o Krisht ndjena ne, o Krisht ndjena ne, ati qëllor Zot, ki më shirë për ne, birish për blues i botës Zot, ki më shirë për ne, shpirti shenjë Zot, ki më shirë për ne, Shenjtja Trini, një Zoti vetëm. Shenjtja Marim. Shenjtja Nëna e të Zot. Shenjtja Virgja e Virgjave. Shnanuaj dëshëruar për martirizim. Shnanuaj etshëm në soditje të Zotit. Shnanuaj shembulli thjeshtësisë. Shnanuaj shembulli pastrisë. Shnanua e shembul i butësis, shnanua e plotur tim, shnanua e shembul i vetë përmbajtjes, shnanua e plot me guzim, shnanua e ndezun dashunim, shnanua e bujar në bamirësim, shnanua e lajmëtari paches, shnanua e armiki veseve, shnanua e përbuzës i kotësive, shnanua e shembulli çdo virtyti, shnanua e moderi rëfyesve, shnanua e predikusi zelshëm, shnanua e predikusi e hirit hynor, shnanua e apostulli çdo virtyti, shnanua e doktori unë gjilzimit, shnanua e lajmëtari së vërtetës, shnanua e ngallnues mbi çdo të keqe, shnanua e ngallnues mbi djallin, shnanuaj shenjt mrekullibërës, shnanuaj pajtor për gjetjen e sendeve të humbura, shnanuaj pajtor i fuqishëm kundër gërbulës, shnanuaj pajtor i fuqishëm kundër çdo sëmundje, shnanuaj pajtor i njerëzve në gramët të vdekjes, shnanu mbushllimi të mjerumve, shnanuaj i zgjellur një ati shumë Francesk, shnanuaj i përngjashëm me Krishtin, shnanuaj lavdi Portugalis, shnanuaj gëzimi popullit Shqiptar, shnanuaj nderi i kishës, o qenë gjihyti që shlyën mëkatet e botës, o qenë gjihyti që shlyën mëkatet e botës, o qenë gjihyt ti që shlyë mëkatet e botës, lutu për ne o mrekullueshmi shenjtë i shnanuam, të lutemi, o hyj gjithë pushtetshëm dhe jamshuar, që më shnanoni dhe popullit tënë i predikus të zgjedhshëm të ungjillit, dhe një mbrojtës për të varfën e të vujtun, në e pirin që me ndërmjetësimin e ti, të ndjekim shembullin e jetës së shenjtit dhe mësimet e jetës së Krishterë, që në vështërsi dhe dallgët e jetës, të kemi ndihmën e mëshirës sate, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Në emër të Tatit e Birit e Shpirtit Shenjt. Amen.
Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes përzemërsisht në rolin e drejtorit të Radio Marisë Kosovës. Falenderoj Patër Prelen që po na jep mundësinë që me lutë Zotin së bashku me ju. Kemi ardhur nga Kosova me stafin e Radio Marisë Kosovës. Dëshirojmë që me lutë shnanohen së bashku këtë shenjtë të madh, këto të martë të shnanohet. Mënyrë të veçantë sot Krishti flet për paqen, që ai na jep paqen, zemra jone dëshiron paqen. Po kemi nevojë me marrë këtë dhuratë Zotit. Por me përjetu paqen kemi nevojë gjithashtu më pendu për faje, lëshime, gabime. Prandaj në fillim kësaj meshe, nëse na pa ditë ndërgjegja për ndonjë fajl, shema apo gabim, pendohemi me zemër. Po erfehem, hyrë të gjithë u shtetëshëm dhe juve u lecër e motra, se kam katnuar shumë me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime, për fajnë tim, për fajnë tim, për matë marim fajnë tim. Prandaj po i porositem si lumës mari, gjithë mon virgje, të gjithë engjëve, shenjtëve, dhe juve vëllezër e botra, që të luteni për mua Zotit hyrë to. Hyj gjithë pushtetshëm, pas mëshirë për ne, na i falë të mëkate tona dhe na përcjellë njetën e pasosur. Zoti mëshirë për ne të gjithë, Zoti mëshirë për ne, Zoti mëshirë për ne të gjithë, Zoti mëshirë për ne. Krishti mëshirë për ne të gjithë, Krishti mëshirë për ne. Krishtin shirë për ne, Zotin shirë për ne të gjithë, Zotin shirë për ne, Zotin shirë për ne të gjithë, Zotin shirë për ne. Të lutemi, o hy, ti na përtrit për jetën e pasosur, me ngjalljen e Krishtit, forcoje fen e shpresën e popullit tënd,
që kur të mos dyshojmë në premtime që ti vet na i keban, në për Zotin ton Jezu Krishtin birin tën, që me ty jeton e mbretron bashki me shpirtin shenjt hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta dëgjojmë fjalën e Zotit. Lecim prej veprave të apostujve. Në atë ditë, arritën disa hebrejnë për Antiokis e për Ikonit, dhe e quan pesh popullin, e quan me gur palen, e qitën zbal jashtë qytetit, duke kujtuar se kishte dhekur. Por, kër e rëthuan zënësit, a ju ndreq dhe hyri në qytet. Të nesërmen, shkojnë me Barnabën në derë. Pas e kumtuar lajmë në gëzushëm në atë qytet, dhe pas e bën një numër të bukur zënësish, këthyre në Listër, në Ikon e në Antiokim. I përforconi zemrat të zënësve dhe qëndrejs të pes, sepse thonin, na duhet të kalonë në për shumë vështërsi, por të hyrë në mbretërinë e hyjit. Pas i lutëshin dhe argjëronin, se cilës kish i emëronin udhëheqësin, dhja prosit një të Zotit, dhe të cilin kishin besuar. Atëherë kalua në përpisidim, e erdhën në Pamfilim, pasi e predikuar fjallën në Perg, zbritën në Antalim. Aty hypën në barë e ulëtuar për Antiokim, për i kapatën që ndërguar të prositur rrit të hyit, për veprën që kryan. Kur arritën aty, bashkuan kishën dhe treguar gjithë shka hyi bëri mangë të tyre, dhe se si hyi, u ahapi pagan vedere në fes. Këtu qëndrua për një kohë të gjatë, bashkë me zënësit. Fjala e Zotit. Let the church go.
Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tanë. Leximi i Ungjillit shenjt sipas gjonit. Në atë kohë, Jezusi u tha nxënësve të vetë, po ju jam paqen, po ju jap paqen time, nuk po a jap si që jetë bota. Mos ju shqetësohet zemra, ast mos ju trembet. Ju dëgjuat se ju thash po shkoj, le do të kthehem te ju. Po të më donit, do të gadonit se po shkoj tek ati, sepse ati është më i madh se unë. Ju thash tani, para se të ndohë, që të besoni kur të ndohë, zdo të flasë ma shumë me ju, pse po afrohet princi i botës, a e kundër meje së mundet asë gjantë. O që ta di i botën se e duhe antin, le se vaja shtu si me urdroj a i. Qokuni të shkojnë për i këndej. Fjalla e Zotit. Qofshim duke Krishti. Të dashur vëllezër dhe motra, që ndodhemi këtu në këtë shejtërore, në Shtanaut, në Laç, dëshirojmë me ushqyer shpirtin ton me fjalën e Zotit dhe me shembullin e këtij shenjti. E Krishti sot dëshiron mi qetësu apostujt se këtë ngjillje që e dëgjuam, këtë fjalë i ka thënë para se me shkuen në kryq, ka qenë i vetëdijshëm se duhet me dhanë jetën, se e keqja ndryshe nuk mundet, se me të keqëm ja këthy të keqit, atëhere bate keqja dhe maj madhe. E kështu që zinxhirin e dhunës e ka këput duke e dorzu vetë vetën, duke i marë mbi vete faje tona. Para mendojeni dikush që është i vetëdijshëm se po shkon kryqëzim, i qetëson nxënësit e vetë dhe thot, mos t'ju shqetësohet zemra, as mos t'ju trembet. Aq i qëndrushëm, aq i shenjt ka qenë Krishti, që sa do që zemra e ti ka qenë e piklume që njerëzit po ja kthejnë me të keqe, me gjitha të ka qenë i shenjt, për shkak se nuk ka leju me helmu zemrën e vetë me këqijat e kësaj bote. Dhe ju jep zemrë nxënësve të vetë që i quan edhe fëmijët e mi. Në këtë kuptim, dëshiron edhe sot e kësaj dite, ne që jemi nxënësit e ti, me na qetësue shpirtin. Por çka thot? Po ju lë paqen, po ju jap paqen time. Jo çfarë do paqe. Paqja e Krishtit është më ndryshe. Ne njerëzit si mendojmë se çka është paqja? Mendojmë u armatos sa më mirë që tjetri mos më na dëmtue. Cila është arma e Krishtit, siguria e Krishtit? Është jeta e shenjtë. Rujtja mos me bën këqija, dashamirësia, lumë pajtusit, lumë ata që qajnë sepse do të ngushlohe, lumë ata që bojnë drejtësi. Kjo është arma e të krishterve. Kjo është ajo siguria për me përjetu paqen. E kjo botë bën luftra, edhe pse mendon për paqe, po e ka zgjedhë një mënyrë të gabushme për me ardhë derë të paqja, që gjithë ne thellë në zemër e dëshirojmë, shpirti jonë e dëshiron paqen.
E Krishti na ka zbulu se qka ta sjell ty paqen. E ka di që ne kemi brenga, kemi shqetësime. Prandaj edhe kalon meshën e shenjt, rrëfimin, sakramentet, ku mujmë me dalë për para ti, edhe me sinceritet, me pranu që edhe ne shkaktojmë dhunë me mkatet e tona. Por Krishti nuk na poshtënon, nuk na refuzon, mjafton që t'ja pranojmë gabimin, dhe ai merr mbi veti fajet tona, vetëm e vetëm sepse na do. A, nuk është kjo një gjahë mrekullueshme, e ne njerëzit kur gabojmë, zakonisht e gjykojmë njëri tjetrin, e poshtrojmë, si ke mujtë me bakta, si ke mujtë me bata, te Krishti kjo nuk është. Krishti thotë, tashe tutje, mos më katëmë, por edhe nëse më katon, e janë të kundë gjithë ju që një të lodhër për barës rënë dhe unë kam ju që lodhë. Sepse barra ime është e lehtë, e ëmbël, thotë. Dashëm vlasën e motra, krej këto luftra që i shohim në botë që egzistojnë, janë një shpërfaqje e asaj lufte që njerëzit e kanë brenda vetës, të mkateve, brenda zemrave të tyre. Prandaj është me rëndësi, nëse e kërkojmë paqen, mos të presim për kësaj bote, që do të na jep ndo një paqe që është e qëndrushme. Do është ta mund me qenë ndo një paqe përkoshme, por e shohim se nuk na plotëson dëshirat e thellat zemrës tonë. Edhe ardhja juaj këtë shejtërore e tregon se ju po e ndjeni që është një paqe tjetër që na jep feja, që na jep Krishti. Ajo është paqja e pajtimit me Zotin dhe me njëri tjetrin. Jo ardhë, nuk na sjellin paqe. Na sjellin një lloj sigurie të rrejshme dhe madje eskalon shpesh herë dhe batë dhe ma keq. E paqja e Krishtit taftëson mi përballu edhe vështirësitë e jetës, sepse është një paqe që s'mund më ta marrë as lufta, as familjart, as keqbasit, sepse është dhuratë e shpirtit Zotit që e ki brenda. E atëherë këto të mira t'i marrim dashëm vllazën e motra në për kisha tona, në për shejtërore tona, dhe kthehun shtëpi me këtë bekim. Për hape bekimin e Zotit me familjar tuj. Zoti ta ka dhanë këtë fuqi që në përmjet teje me përhap mbretrin e ti, mbretrin e dashnis, të paqes, të besimit. E këtë arrim pikrisht me lutje, me shtektime, edhe në meditim me sakramentet që i kalon Krishti për ne. Ta falenderojmë Zotin edhe për shenjtrit që me shemblin e tyre vazhdimisht na inspirojnë, na frymëzojnë menimet mira, na mësojnë se si mund ballafaqu me vështërsi, me keq kuptime, me vujtje. Shembujt e tyre vërtet janë frymëzim i madh që dhe ne dim t'i kthehemi lutjes, të mësohemi se si mund ballafaque edhe me vdekjen, ashtu si kur se na mëson edhe Krishti. T'ja dorëzue vujtje tona, t'ardhmën tonë, e kjo pastaj e ndryshon edhe tashmën tonë. Vash Zoti që këto lutje që i keni sjellë, edhe këtë shejtërore që na ndodhë t'u në laqë, Zoti t'i pranoj, e t'ju japë paqen e ti, bekimin e ti, amen, qof levdua Jezu Krishti. Tja drejtojmë Zotit lutje tona, Krishti Jezus, na e kalan si dhurat, paqen e ti,
ta thrasim Zotin në emër ti, duke thonë, na je paqen tënde, o Zot. Na je paqen tënde, o Zot. Për të gjithë barin të vendosur në krye të kishave dhe komuniteteve vendore, që të jenë besnik të dërgimit të tyre, për të forcuar besimin e tërkrishterëve, të lutemi. Na je paqen tënde, o Zot. Për besimtarët laik të angazhuar në veprimin shoqëror dhe politik të paqes, që të veprojnë gjithmonë në përputhje me frymën e krishterë të mosdhunës dhe faljes, të lutemi. Na je paqen tënde, o Zot. Për klasa shoqërore dhe për kombet më në konflikt, që të promovojnë projekte paqeje të bazuar në drejtësi, të lutemi. Na je paqen tënde, o Zot. Për ne këtu të bashkuar, që të jemi të aftë për gjeste konkrete, pajtimi dhe vëllazërimi, të lutemi. Na je paqen tënde, o Zot. Për ne të thirrur, të jemi paqëdashës, që mos ta lejojmë veten të shqetësohemi nga frika e vdekjes, apo pa siguria së ardhmes, por të besojmë në praninë e Krishtit që na don, të lutemi. Na je paqen tënde, o Zot. O Zot Jezus, na le paqen tënde si dhuratë për të kapërcyer çdo shqetësim dhe frikë. Bëj që të përhapim rreth nesh gëzimin, që na jep bindjen se fuqia e keqes nuk mund të mbizotrojë mbi ata që kanë besim te ti. Ti që je Zot dhe jeton në mbretëron në shekuj të shekujve. Që flija ime dhe juaja të dale pëlqyshme para hyj i Tatit gjithë pushtetshëm. Zote e pranon flikë dhe gruar për të tua, i erdhat për tere lakita e më të ti, se dhe vërdurin tonë dhe të mbarë kishës së ti të shenë. Pranoj, o Zot, dhuratat e kishës sate në fest dhe pasi e ti shkaku i gjithë këti i gëzimi, jepi edhe frytin e hares për hershme. Në për Krishtin, Zotin ton. Zoti qoftë me ju. Të lartësojmë zemrat. Të falenderojmë Zotin hyjin ton. Për një mendë është punë e dej dhe drejt, është detyra jo dhe bërim shpëtimi, të të falenderojmë gjithmonë e gjithë kund. Ty o arti shejt, Zoti qjelit dhe i tokës, në për Krishtin, Zotin ton, sepse në për Krishtin fjallën tënde e kryove botën dhe regulon gjithë shka me drejtësi. A të bën njeri na e ke dhuru si ndërmjetës që na ka përcjell fjallë të tua dhe na ka thirë të ndjekim. A e është udha që na qonë të këti, e vërteta që na bën të lirë, jeta që na mbush me gëzim. Në për birin tënë ti bashkon në një familjet vetme, njerëzit e krijuar për lavdin e emrit tënd, të shëlbuar në për kryqin e ti dhe të shënuar me vullën e shpirtit. Prandaj tani për amshim me gjithë engjëjt
shpallim lavdin tënde duke brohorit me gëzim. Shejt, o Zot, burim i çdo shejtrie, ty pra po të lutemi shejtroj këto dhurata me hirin e shpirtit tënd që të bëhen për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori bukën, falenderoi e theu u adhanzën svet vet dhe tha, merni e hani të gjithë prej këti, ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu, pasi u krye darka, mori edhe kelkun, përsërit falenderoi u adhanzën svet vet dhe tha, merni e pini të gjithë prej ti, ky është kelku i gjakut tim, i beslidhjes së dhe të amshuar, që do të derdhet për ju, e për shumë njerëz, për faljen e mëkateve. Bëjeni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fes, këmë të ndekjen të ndë, o Zot, shpallin gjallin të ndë, dhe presim arin të ndë, në lumturi. Prandaj, o Zot, duke e përkujtu vdekjen e gjallin e birit të, po të kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që në lijove të qëndrojmë para teje, e të të shërbejmë ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti shenjë, në bashkoj në një trup të vetëm, gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Le bjen mendo, Zot, për kishën tënde të shpërndar në katër anët e botës. Për sot se ndashuri bashkë me papën tonë Franceskun, me i peshmin tonë Arianin dhe me gjithë klerin tënde. Le bjen mendo, edhe për vlejzrit tanë e motrat tona, të cilë pushuën me shpresë të ngjalljes, edhe për të gjitha ta që vdiqen e mëshirën tënde, pranoi edhe ata në dritën e ftyrës sate. Po të lutemi, kim shire edhe për ne gjithë që të bahemi pjestarë në jetën e pasosur me Marinë Virgjër Hyllinse, me Shën Jozefin Fatin e saj, me shenjtit apostuj, me Shnanohun dhe të gjithë shenjtrit, që gjithërë të pëlqyen, që të madhrojmë dhe të vdojmë, në për Jezu Krishtin, birin tënde. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, ty o atë hy gjithë pushtetshëm, në bashkime e shpirtin shejt, të qovës do ndere e lavdi, për të gjithë shekujt e shekujve. Të nëzitur nga urdhni i shërbusit dhe si pas mësimit të ti hynor, marim guzim të themi. Ati ynë që e në qërë, arë me dhria jote, u ban vune i sa jote, si në qërë ashtu me tokë,
buken tonë të përdiqme, na jetë sot, na i falë fajet tona, si falit ne i fajtore tanë, e mos në letë të bjerë me të dim, por në liro nga i keqit. Në liro po të lutemi, o Zot, prej gjithat këqijave, dhe për mirësin të ndëna je pacën dite tona, e nësajet e mshirës sa të do të lirohemi për gjithmon për mkatit, e do të jemi të sigurt për çdo turbulimi, duke pritur shpresën e lume, ardhjen e shpëtimtarit ton, Jezu Krishti. Ja, Zot, ja, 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 o Zot, Jezu Krishti, u ke thënë apostujve të tu, po ju le pacën, po ju ja pacën time, mos e shikom katet tona, për fejën e kishës sa të jepi asaj si pas vëndetit tëndë, paqe dhe bashkim, ti që jeton e mbretron në shekujt e shekujve. Amen. Paqja e Krishtit në gjallur, qovë gjithmonë me ju. Dhe në shkirtin ta. Jepje një njëri tjetëri të shenjën e paqës. që shlyen katët e botës, lumë ata që të grishur për kostin e qenë. O Zot, unë më pjam e lejnë që të marrë jesë në të vjetësën të tante, por të lejnë të kjatë të vjetëme, në shkirtin e në shkirtin. Të lutemi, shikoje me mirësi, o Zot, popullin tënd, që e përtrite me sakramentet e përjetshme, bëj të arrin gjallin e trupit në lavdi, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Botra, erdhëm ka fundi mes, e cila është prezentuarve prej Radio Marisë Kosovës dhe i tëndrejt, që kanë në gjuhë shumë shqiptarë tjerë, të falenderojnë në shtjefnim, bashkë me bashkëpunëtorët e ti, që të kanë dashë sot dhe vani shtjefnim në shenjënorin të në shënëndohë, e falenderojnë për shpallin e fjallës që të gjohë këmë. Radio Maria, që këndohë në përgohë që funksionon, në ka dy gjëmë të bukura. E shpallin fjallin e Zotit në përmet radios, që më arrinë gjithë këmë të shpia të ndryshme, familje të ndryshme, e në lutën bashkë me njerës. Pra, shpallja fjallës, lenutja janë dy bendime të mba që vinë prej kësaj radio.
mi falindrojte. Tashi, për një në Zotit, edhe për tërmetsin e veshë në rogjit në rogjit, atë pash që Krishti në tha në gjithë se e kam janë pash në time për ju. E kërkoj, me t'i zender, këtë duran që t'i kalon gjithë të mirë për i Zotit. O i lumi e i mërkullushmi i shajtë i shkanuar, dhe kam të kua po vjeri, e me gjithë fuqit të zenderës, po të lutemi të në nëzirë shtrejtë në zonë, hire forë për të ndjekur ty, në rrugën e për vojtëri së shenë, e cila shtë të kamshme e para Zotit, e a që do bishme për shpirt. O shenë t'i barë, ti që e më shishëm e dërvanë dhe gjithë kanë, dhe gjojë i rrugë e tona, e ne më blotësko të shiren e zemrarit tona. Amen. A ty që e në qijel, u shenë trofë të në rrugë, Ardë me dhria jote, ku bavë, ku desa jote, si në qije, ashtë për në tokë. U këndon të përdiqme, na e pësa, na e falë faje tona, si i falim ne i fajtore tanë, e mos në lërë të bimë në tundim, po në liron nga i keqi, amen. Fali Mari i hirë, plote, zoti me ty, e benkuar jemi të gjitha grantë, le i benkuar të i barë, ku të në Jezus. Shëtë e Marina në ajkëve, lëtë për ne e më katarët, pashën fiëm të dekje sonë. Amen. Lëtë jati të birit e shpirë të shëtë. Si ka qenë e filim, ashtu tashë për gjithë mone jetës. Amen. Lëtë për ne, oj mërgurushmi i shëtë i shëtë. Bëmi të dejë për premtimet e Jezu Krishti. Të lutëm johë, zotë hyqën e shënënohë në padonë së në lejë shëkullin e së Krishtanë. Bajnë që me dërmjetësimin e ti të njekim mësimit e ungjilit e të prijetojmë njimën që i rësate në përkrishti, Zotin tonë. Amen. Vlazë në botra, tash do të marim benkin një prej në shtalës, e pasë e vedëtjus benkoj e dhe në ujtë benkuar të rëzitë posh me syush. Pas që të kryin benkinin, atë e do të shkëndaj këndinin fondë. Ju kujtoj gjithmonë, që ashtë të mëzoshme, ta kem dhe djen gjithë e matë fejlë tra që bajnë si akë kretarë. Këngimin e shenë e marrën vetëm kreshtenë. Dhe do me thamë vetëm edhe që në të pakëzurë, e ata që e praktikojnë, e lënë kishat e tyne këngimin, pra, si me thamë, nuk është se e janë vetëm kur vinë kishën e lanqit, por e praktikojnë këngimin në kishat e tyne. Të tjerë që nuk janë të kreshtenë, e nuk janë të pakëzurë, pra, e nuk e praktikojnë këngimin, mund të kërkoj gjithë në bankin prej Zotit e prej dështarit pas neshet, por këngimi është vetëm për ata që e njohën Jezu Krishti, si Zotin e tyne, e shpëtitarin e tyne, e si shtotë e me shpari të uranë këngimi, kjo është korpi Krishti, për të thamë, kjo është Zotin Jezu Krishti që në vërohet. Të marim në bankin. Zoti qoftë me ju, ju bekovë dhe ruajt ju i gjithë pushtetëshëm, Ati e Biri dhe Shpirti Shenjtë. Amen. Me bekimin e Zotit të shkojmë, të jetojmë në paqe. No!
Santa Voce,
Senhor.